Që fillimisht për të mëru një trajner të kombëtarës, nuk është veç Kosova që i injoron trajnerët vendorë. Ka shumë shtete që e bëjnë të njëjtë gjë. Nuk është të thëtë vetëm Kosova me këtë problem. Problemi i parë është ajo që gjithmonë një besohet disa trajnerë me përvoj të cilet kanë arenën ndërkombëtare për të odhëhequr, le të themi, shtetin në këtë rast Kosovën. Dhe kjo është ajo që, le të themi, trajnerët vendorë nuk do të mund ta kenë asnjëherë si përparësi dhe si mundësi për ta shprehur. Mi po ka kombëtare për shkakun si Kroacia, ja fillimisht ja kanë jap Dalliçit për 2 ose 3 ndeshje. Në rast se Dalliçi kjo është me vlerësimin e nivelit të ligës. Sepse ti me kët po tregon që realisht nuk e vlerëson ligën në të cilën zhvillohen garat, pra në shtetin tak. Për shkak se e ki jo shumë shtete. Nagelsmann ka qenë trajneri i Gjermanisë. Realisht federata e futbollit të Kosovës po e vlerëson ligën e vet, i cili ka udhëheqë në po atë ligë. Se vlerësimet nuk i bën kombëtar, nuk mundesh mi bën ti individuale. Vlerësimet janë në rangjem të FIFA-s. Sa ti mund të tregon luajën me Rumanin? Kush ka qenë lojtar më i mirë? Këto fakte apo kupton? Këto janë gjëra se si shikohen në futboll jo vetëm nga Kosova, po nga krejt shtetet të cilat janë pjesë e UEFA-s edhe FIFA-s. Lexohen rangimi mbas rezultateve. Kush liga jote i merr meritat çdo trajner që punon në atë ligë. Blendi. Po jo, nëse liga unë veç pak, unë s'kam asgjë kundër Batatinës. Asgjë nga. Ne po flasim me asgjë, është shumëcia Batatina. Jo, absolutisht, fajto me juve. Dgjaj, problemi që ndron më shumë te futbollistët se te trajnerët. Te gjithë futbollistët që në ligën e Kosovës kanë arritur me bë dallimin, nuk janë pas si lojtar potencial për muafrun kombëtare para se me bëni lëvizje jashtë vendit. Kjo është rëndësishme. E ke pas, po arsyem pse nuk ka arsye, se ata jashtë, a di pse? Sepse mendojnë, sepse mendojnë. Jo, okay, unë nuk do të hym më debat. Veç pak se ajo është mendimi yt, edhe unë po ta respektoj. Unë po e tha mendimin. Kjo është mendimi profesional që mirret mbazat asaj kur thot lexohet niveli profesional. Po niveli profesional. Zakonisht futbollistët ato kanë filluar me udhëtir kur kanë pas paraqitje në nivel të UEFA-s. Kanë filluar me luajt mirë aty, janë pas si dinitet që mund të bëjnë transferime edhe janë thirr. Gjithë transferimet e futbollistëve. Çfarë problemi ka këtu? Mënyra se si janë po futbollistët kur kanë qenë të aktivizuar në Superligën tonë. Kjo është mendimi jot tash, ama nuk është e vërtetë ashtu. Po ti s'po mlen tash, ne jam për. Ti po e krijon një ambient toksik, pa vërtet për publikun. Ajo është pa pranueshme. Është pa vërtet. A është pa vërtet që Milner Ndoku i ka dhënë 30 golla Asociacionin Kombëtar? Është pa vërtet. Po. 30 gol. Qysh po, 30 gol e ka shërë. 30 gol edhe se kanë thirë. Pse se kanë thirë? Se kanë thirë, se kanë vendosë. Se kanë prit me bënë transferim jashtë vendit për me thirë. Edhe të ka ik, Milner Ndoku, të ka ik Arber Hoxha, të ka ik plot tjerë. Pse si ke thirrë se ke vlerësuar Superligën tonë? Çka është ajo? I ka dhënë 30 golla se kanë thirrë. Ose kanë thirrë. Se ligën e Kosovës. Po apeshë, ora, apeshë që praktikisht zonat janë. Jo, luajnë me fakte gabimisht. Jo, s'po luajnë me fakte. Unë po ti servoj fakte ty. Ti po thu, i përcakton UEFA fakte. Jo, ti thatë ka ik Milin Ndoku, se ka në Kosovë 30 golla. Se kanë thirrë, pse se kanë thirrë? A bën tash me kryon, se on ty të ndëgjoa ti. Ja, ti. Ti thë nuk e kanë thirrë Milin Ndokun, se ka në Kosovë 30 golla. Pse se kanë thirrë Lombardo Ndoku pas se u transferoi çfarë atë për me ka qenë të balkonit. Milim Ndoku është këtu për i vërtetës në kombëtaren e Kosovës. Ka qëndru në stëll. Edha e ka marrë vendimin oportunist, kër i ka ardhë mundësia me shku të Shqipëria, të cilë ti kanë premtu diçka që ka s'ka mujtë mi premtu Kosova. Kjo është arsyeja e vërtet. Të me lidës është e vërtet. Dhe qa? Po, është arsyeja e vërtet, ka thonë vetë Milindi. Shqipëria më ka thonë, hajde, kena me qëti me lujtë, unë kom dosh me lujtë edhe ka shku me lujtë për Shqipërisë, e ka thonë o vendim, patriotik i Kina, i qëndra 100% propa dhe për gëzaj. Shdo lejtar, shdo futbolist që e bën dalimin në Superligën e Kosovës, sy duhet të jenë ka ajë dhe duhet të vlerësohet kjo ligë. Se edhe këtu luhet futboll njëjtë sikur në vepro në Evropë. Njëjtë luhet. Mos menojnë jashtë, njerëzve ju ka kriju një farbindje që nëse luajnë në Evropë, ata kanë përbi topin. Njëjtë morë luhet futbolli, 19 kundër 19. Nëse një futbollist arrin me bë diferencë, vetëm ta përfundoj. Nëse një futbollist arrin me bë diferencë në Superligën tonë, bindo që ai futbollist do të arrijnë me bë diferencën edhe në arenën ndërkombëtare. Unë jam 100% prapa. Po, shpesh herë na po i humbim këta lojtarë duke pritur që ata me bë transfer. Po, hoxhën e ke. Unë më spaq këtu. Jo, ti hub, çu shtegë. Ka qenë Kosova. Ka qenë te Kosova. Ti ke thënë. Po, ti po tash apo don fakte? Morëm ja shorë që ka pritet, ti po i morëm fakte. Morëm ja shorë. Po, ka prit njëri në të tur ka qenë disi. Veç për me çfarë ka qenë të mos bëre fush. Jo,
sa shumë e rëndësi se pastaj po të vijë. A bën me çfarë pozicioni ti? Sepse ta dola na. Gabim mesh në dytë. Jo, po ne me orë. Bën vetëm me çfarë pozicioni ti? Jo, po jemi krejt bashkë, edhe nuk po e marr kur tjetër. Ti ke diçka tjetër? Jo, jo. Unë i ke ti në zonë diçka tjetër? Unë jam zonë diçka tjetër. Ti po thua diçka tjetër. Ti po fotos apo më bëni? Edhe me Lindogu ka qenë diçka tjetër. Ti po, eksakt. Edhe me Lindogu ka qenë diçka tjetër. Ti po, eksakt. I'm going to go to the hospital. Luçescu i ka aktivizu 5 lojtarë të Steaua Bukureshtit. Po. Cili është niveli i ligës Kosovës i ligës tonë me Rumaninë? A muj me më apo e lojtarët e tonë më të mirë? Jo, jo, në rendim. Jo, më më. Jo, më pak. Me çka më të sigurisë? Po po. Po rendim. Apo ti arrit Kosovës, a ka pas lojtarë? Sot që nuk i ka aktivizu, besoj edhe keni përcjell që për disa prej tyre ka vendosë mos më aktivizu, jo për shkak të dëmtimeve, po për arsye tjera, zgjedhje tekniko-taktike. A si mund thumë që është i njëjtë niveli kur ko pas kohë skuadrat klube rumune luaj në top Cili luni i Rumanis? Klujit. Klujit të hoa, ka plet klube, top klube që në gjithë. Me qëfar rezultat? Arbor, ne për qëfar rezultat? Cili ekip i Kosovës në një kampionë? Cili ekip ka luni një kampionë? Cili ekip ka luni i Kosovës? Finale, grupe, ose shka. Edhe kjo, shka. Edhe ti përfëndoj. Tregomi kështu tash. Tre lojtarë rumun të nivelit Trahmanit, Muriqit edhe Zhegrovës. Skomara s'ka pas kurrë. Çfarë bëra? Ni Haxhi ka qenë. Ka qenë Xhari ka qenë. Ai vari në turë në Çars Haxhi ka qenë. Adrian Mutu ka qenë. Ai vjen në nivel. Jo, po ekseni tema. Po pse? Tash apo i vlerësojmë lojtarët aktual që kemi në kombëtare apo po i vlerësojmë ligat? Ku nuk kanë bërë fare lojtarë. Jemi këtu në studia me një tjetër. Jo, jo. Është bajagini analogjini paralele mes Shqipërisë me Gjorgjinë, kujtohet që të studio, edhe Kosovës me Rumaninë. Ku kanë mëri ato dyja, edhe ku jemi na. Për sonte, aferim djemëve tonë. Bravo, që është është? Edhe fodës për mënyrën që ka përgatit. Nuk po me një që. Mirë po, Kosova, edhe Shqipëria, të lutëm, jënë matë mira se Rumania dhe Gjorgjia. Pa tjetër që po. Po ti me rezultate nuk jemi. Pse? Po pse unë këtë nuk e di. Edhe shumica e futbollistëve sot në nivelin e vojtë të Kosovës janë pikërisht lojtarë që janë aktivizuar në ligën tonë. Bleran, shumica e futbollistëve. Po ne vetëm paralele të morë. Se na pse skena fusha, pse skena fusha, se me blendi, me si paralele shkurt, se kjo nuk statistika di që ditë që është gazetar. Po. E di që den. Po statistika di më shumë se statistika të gazetarit. Kë besoj që dinë në gjohë, që 70% që tash të komparës të unë, që në tash aktualisht e një tash Superligës së Kosovës. Po, unë e në kërë më hova është, okay, po atë më hova atë faktë. Vetëm të përfundoj... Vetëm tash po i mërë shumë lejtarë të komparës. Dëgjëm, se ju ma herë tash po i mërë. Jo, vesh pak, s'po ku tash, më më kërë këtë dojnë jash, për ta lejtarë, për kështarë, fohë da e glia me punu me ta. Absolutisht. Ka punu i smete, patatina, x. Respekt, respekt. Edhe në moment kër po veri lejtarë, si kur Krasniqer, Mali, Delova, pas ka mundësini lejtarë, mu më në thonë si profesionist, që për dy javë ditë më bo lejtarë i madhë si shkën Rumania... Jo, së është e vërtit që dikur shka fona ashtu. Ja, të stepë, unë e po thamë, u shku dy javë ditë, du të marrë të Kosova të ashtë. Me Lindaku, unë e këmë qenë pikisht a iniciatorë, që një vitë se këmë lënë me shku të Shqipëria, publikisht e thamë. E di shumë mirë këtë federatë që këmë diskutu me tane për me lindi me një komptare na. E të sahi? Pse s'ke ka ata e dirë. Pse të njerës se ka dasht. Të nuk është problemi pëse së shpira. Për gjithë se ka dasht, është gabimi kërë të federatë. Ja, së është po një, së është po një, një doka atër më zanë qenë Kosovë si ta. Së është po një, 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 Zëdri, të nëse mërë më se vështin, loj i birë një dokun, u ka problem. Ti e trener, ti e për zgjedh formacionin.